Ministri i jashtëm grek Nikos Dentias tha të premte në Prishtinë se Greqia është interesuar të rrezbashkëpunimin ekonomik dhe tregtar me Kosovën, ndërsa theksoi se vendi i tij do të ndjekë një sqarësi konstruktive kundrejt statusit të saj politik. Greqia është një nga 5 vendet e Bashkimit Evropian që nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, por ka pranuar pasaportat e saj dhe ka lejuar hapjen një zyreje tregtare të Kosovës në Athinë. You are well aware that Greece follows a constructive approach. Ju e dini mirë që Greqia ndjek një qasje konstruktive në lidhje me Kosovën në përputhje me qasjen neutrale të Bashkimit Evropian ndaj statusit të saj, tha ai, duke nëmizuar se dy vendet kanë bashkëpunim të mirë nëpërmjet zyrave për çështje ekonomike. Ministra e jashtme Kosovës, Donika Kërvala, tha se me ministrin grek janë pajtuar që në të armën të avancohet statusi i zyres së Kosovës në Athinë, nga një zyre thjesht ekonomike në zyre interesi, në çështje jo vetëm ekonomike, por në fusha tjera si ato politike. Ajo tha se njëja pavarësisë e Kosovës nga të gjitha vendet e Bashkimit Evropian do të ishte ndihmës thelbësore për qëndrueshmërinë e rajonit. Pavarësia e Republikës Kosovës është fakti patjetërsueshëm dhe sa më parë që të pranohet një fakt i tillë, aq më shpejt sigurohet një perspektivë e qëndrueshme për rajonin, Kosovën, por edhe Serbinë. Por duke pasur parasysh faktin që Greqia pavarësinë e Kosovës e sheh ende nga një këndvështrim tjetër, ne riafirmojmë se me Greqinë dhe gjithashtu edhe me partnerët e tjerë të BE-s dhe jashtë saj do të vazhdojmë intensivisht dialogun edhe rreth kësaj çështjeje. Ministri Dendjas, i cili takoi në Prishtinë udhëhecit më të lartë të Kosovës, tha se Greqia mbështet integrimin e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, ndërsa bëri thirrje për kujdes nga ndërhyrjet e fuqive tjera në rajon. We should not allow other powers to undermine the fragile stability of our region. Ne nuk duhet të lejojmë që fuqitë e tjera të dëmtojnë qëndrueshmërinë e brisht të rajonit tonë, duke u përpjekur të krijojnë sfera të ndikimit ose duke u përpjekur të ndërhyjnë, duke u referuar lidhjeve kulturore, historike ose fitare. Ne besojmë se Ballkani Perëndimor i përket Evropës dhe duhet të jetë pjesë integrale e Bashkimit Evropian, tha ai, duke bërë thirrje për një marrëveshje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. We fully support the continuation of the Belgrade-Pristina dialogue. Ne mbështesim plotësisht vazhdimin e bisedimeve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Unë përfitoj nga kjo mundësi sot edhe një herë të u bëj thirrje të gjitha palëve që të vazhdojnë përpjekjet e tyre në mënyrë që të arrihet një zgjidhje ligjërisht e detyrueshme dhe e zbatueshme. Një zgjidhje e tillë do të bëjë mrekulli për të stabilizuar gjithë rajonin, si dhe për të sjellë rajonin pranë familjes së Bashkimit Evropian. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić pritet të takohen për herë të parë nga mesi i këtij muaji në Bruksel në kuadër të bisedimeve të lehtësuara nga Bashkimi Evropian. Në kuadër të përgatitjeve të këtij takimi, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer dhe i dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak qëndruan në Prishtinë dhe në Beograd në përpjekje për përshpejtimin e procesit, por edhe për të përquar mesazhin e bashkëndimit transatlantik kundrejt bisedimeve ndërmjet dy vendeve dhe rajonit të Ballkanit Perëndimor. Paralajmërimet për rifillimin e bisedimeve u përcollën me debate rreth disa dokumenteve jo formale për zgjidhjen e çështjeve të hapura në Ballkanin Perëndimor, që përfshin edhe ide për ndryshime kufish, të cilat janë kundërshtuar nga Bashkimi Evropian, por edhe Shtetet e Bashkuara. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shrehu, Prishtinë.